Prestigjioza britanike The Mirror ka publikuar së fundmi një artikull kundër të tjera shkruan se punonjës britanik të institucioneve të bamirësisë do zbarkojnë në Shqipëri këtë javë. Bëhet me dije se vizita e tyre ka në fokus emigrimin e qytetarëve shqiptar, në përpjekje për të mësuar pse ka kaq shumë të rinj nga vendi që emigrojnë drejt Anglisë, duke rezikuar jetën me egomone. Më tej The Mirror shkruan se studiuesit nga fondacioni Sanctuary, të udhëhequr nga Dr. Krish Kendia, janë vendosur për një mision duke kërkuar të gjejnë mënyra për të bindur të rinjt që të mos bëjnë udhëtimin e rrezikshëm. Ata do tentojnë që të gjejnë mënyra për të ndihmuar zonat e varfra të vendit në mënyrë që të rinjt të shohin një të ardhmen në Shqipëri. Rreth 12.301 njerëz nga Shqipëria erdhën në Mbretërinë e Bashkuar me gomone përgjatë kanalit vitin e kaluar, dhe nga mijëra të rinj që kanë hyrë në sistemin e referimit të qeverisë, 90% thonë se janë viktima të skllavërisë moderne.